Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit më shirë madhit. O zotërues i bujaris e i bamirsis. O zotërues i virtytit e i mirësive të mëdha. O zotërues i siguris e i garancis. O zotërues i pastërtis e delirsisë. O zotërues i urtësis e i shpjegimit të qartë. O zotërues i mëshires për të gjitha krijesat dhe i kënaqësis. O zotërues i faktit e i argumentit. O zotërues i madhështis e i pushtetit. O zotërues i mëshires e dhenjes ndihmës. O zotërues i butësis e i faljes e mëkateve. Ty nuk të mungon asgjë e nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje. Ndihmë, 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 na shpëton neve prej zjarit. O Zot, El-Gauth, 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 Khalisna minan nari, Ya Rabbi.